Senatori çudit me reagimin pas sulmit terrorist në xhami. Fajin e kanë muslimanët. Senatori australian Fraser Anning ka marrë mjaft kritika pas qëndrimeve të tij të çuditshme në lidhje me sulmin terrorist në Zelandën e Re, ku mbetën të vrarë 50 besimtar musliman gjatë faljes. Në një deklarat për media, lëshuar këtë pasdite e që është dënuar gjerësisht në mediat sociale, senatori Anning tha se sulmet theksuan frikën në rritje për një prani në rritje të muslimanve në komunitetet australiane dhe të Zelandës e Re. A i vazhdoj të pretendonte se shkaku i vërteti gjatë tërdjes, ku kanë betur të paktën 29 personat të vdekur, është politika e emigracionit në Zelandën e Re. Unë kundështoj plotësisht çdo formë dhune brenda komunitetit ton dhe dënoj plotësisht veprimet e personit të armatosur, tha senatori. Megjithatë, ndërkohë që ky lloj i vigjilencës së dhunshme kurrë nuk mund të justifikohet, ajo që thekson është frika në rritje brenda komunitetit ton, si në Australi dhe në Zelandën e Re, të pranësisë në rritje të muslimanëve. Si gjithmonë, politikanët e krahut të majt dhe media do të nxitojnë të pohojnë se shkaqet e goditjeve të sotme shtrihen mbi ligjin e armëve ose ata që mbajnë pikpamjet nacionaliste. Por këto janë gjëra të pakuptimta. Shkaku i vërtet i gjakderdhjes në rrugët e Zelandës së Re sot është programi i emigracionit, i cili lejoj që fanatik musliman të emigrojnë në Zelandën e Re në radhë të parë, u shpreha ai duke marrë mjaft kritika.